Shemësie e kadria i shbosja e gjallicës ka dalë sot për herë të parë që pas shpalis në kërkim para gjyshtarve. Në, në masa të repta sigurie, kadria është futur në një nga salat e gjykatës të tiranus ku gjyshtarët e ka një orë me akuzat. Vjedhe me mashtrim në shumat të mdha, mos këthimi parave kreditorve dhe drejtimi një firmin që në basë kishte e hua marjen, ishin akuzat e prokurorit. Më pas gjyshtari ka rikonfrimuar masën i sigurisë që në fakt i është dhënë edhe në munges pak muaj më parë, arrest në burg. Pas kësaj pritet që në gjykatën e Tiranës të shtohet një proces tjetër i fajdeve. Pas një seancë të zgjatur, vetë Shemsi e Kadria dhe avokati sa i saj Muça kanë dëgjuar akuzat e prokurorit, por nuk i kanë pranuar ato. Unë më pafajshëm mësohet të këtë thënë shbosja e gjallitës do do ta provoj këtë, ndërkohë që nuk kanë nguruar të fajsojë për gjithçka i shortaku në saj fitim Gorxhalliun. Ndërkohë deri në fillim në procesi gjyqësor, Shemsi e do të qëndrojë izoluar në seksionin e grave në burgun 313 të kryeqytetit.